Cila trazuan disa qytete britanike. Trazirat kanë prekur zonat Liverpool, Bristol, Manchester, Stockholm, Trent, Blackpool dhe Belfast, duke rezultuar në dhunë plaçkitje dhe sulme ndaj policisë. Në Liverpool, tensionet u përshkallëzuan pasi rreth 1000 protestues kundër imigracionit, disa duke bërtitur sharje islamofobike, u përleshën me kundër protestuesit, raportuan kështu mediat lokale të dielën. Gjatë gjithë kaosit, policia luftoi për të ruajtur ligjen dhe rendin dhe për të mbajtur të dy grupet larg. Kryeministri Keir Starmer premtoi mbështetje të plotë të qeverisë për policinë, duke pohuar një qëndrim të fortë kundër ekstremistëve që kërkojnë të nxisin urrëtie. Trazirat pasojnë vrasin tragjike të tri vajzave të reja të Southport të hënën, një ngjarje që ka tensionuar marrëdhëniet me komunitetin dhe ka shkaktuar episode të tjera çrregullimi në qytete të gjithë Britaninë e Madhe.